Fole prostitucioni në Durrës, në pranë nga 6 shqiptarë, shtëpia ishte marrë me qira nga 2 kinez. Specialistët e seksionit për hetimin e trafiqeve të palishme të drejtorisë vendore të policisë Durrës, pas një hetimi 2 javor me metoda proaktive për veprat penale, shfrytëzimi i prostitucioni dhe trafikimi i personave të rritur, finalizoi operacionin policor të koduar Strom 3, në kuadër të cilit nisi procedimi penal për veprat penale, prostitucioni dhe shfrytëzimi i prostitucionit për shtetaset kineze. R.E. 54 vjeç, ZZ 41 vjeç, gjithashtu proceduan penalisht edhe 6 shtetas nga Durrësi dhe Kruja që u gjetën në banesën e 2 shtetaseve kineze. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan 2 pasaporta të shtetaseve kineze, 440 euro, 3 aparat celular, disa karta telefoni dhe disa karta banke. Nga veprimet hetimore të kryera gjatë hetimit proaktiv rezultoi se shtetaset kineze në lagje numër 13 plazh Durrës kishin përshtatur një ambient të marrë me qira dhe ushtronin prostitucionin. Po nga hetimet ka rezultuar gjithashtu se një grup i strukturuar kriminal në përbërjen të cilit janë shtetas kineze, reduktojnë stetase kineze në Kinë dhe më pas i dërgojnë në drejtim të Shqipërisë për kryerjen e aktivitetit kriminal të prostitucionit, ku sigurojnë apartamente me qira për kryerjen e aktivitetit kriminal, edhe pasi sigurojnë klientët nëpërmjet faqeve online, i dërgojnë klientët në vendodhje. Në bashkëpunim me prokurorin vijojnë hetimet intensive për identifikimin dhe kapjen e këtyre shtetasve. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan shumë aparash të përfituara nga prostitucioni, 3 celular, 2 pasaporta dhe sende të tjera.